المواطن يبني ضراطة دوت دوهني مزبات. بشتي سامة ربوبليكا سكوسوس نكوردني مع الشاشات ونوانيتارة بامير سبريتشيتي كان مر اكسيونين اماد هومانيتار پر غرمبولimin e mjetëve materiale me të cilat do të grumbullohen dhe do të bëhen pako me dhurata të cilat do të jepen fëmijëve me rastin e festës së Kurban Bajramit. Një buzëqeshje një fëmiu arrin vlerën 2,50 €. Me këto shuma, neve që i japim sadaka, neve buzëqeshim shumë fëmijë të varfër, shumë jetim, shumë skamnor, po edhe fëmijët në përgjësi. Andaj, nga Këshilli i Bashkisë Islame në Prizren dhe Shoqata Humanitare Bereqeti, bëj apel të të gjithë njerëzit e vullnetit të mirë. Edhe pak ditë deri jemi në përfundim të këtij aksioni për grumbullimin e mjeteve dhe paketimin dhe shpërndarjen e këtyre dhuratave për festën e Bajramit. Bamirës, kontriboni, ktheni buzëqeshjen fëmijëve, jepni dhurata sepse do të duajnë me zeti kështu dhe na ka thënë pejgamberi alesam. Prandaj mirë presim çdo kontributuar, çdo kontribut juaj është një buzëqeshje në fëmijë. Një buzëqeshje ka vlerë shumë të madhe dhe shpresojmë që do të vazhdoni të kontriboni dhe mbi gjitha neve do t'i gëzojmë fëmijët, frytëzoj rastin që të uroj festën e Kurban Bajramit të gjithëve.